Stela, moj Stela, pse mi ke ulur ato? Po mendoja. Po ti më ke stresuar, moj, se ne kemi një diell. Sepse kam nisur diskutimin me Mikeshën tonë Dona Bilali dhe në fakt unë po mendoja në lidhje me atë çka diskutuam, për gjëra të surprizore, po prisja klevin plan për çon asnjë. Po del edhe ti ndonjëherë tani, mos na streso, apo do të na stresosh tani. Nisëm bar kur je ti i pari. Stela është një stres, është duke vjen. Dona po fliste pak më parë dhe nuk e di pse kuptova Stelën që qen ka burimi stresi tim. Dona, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. E kemi nisur kështu bisedën edhe besoj në këtë periudhë mund të themi që stresi është pak më i madh në ambientet e punës kur sheh në Facebook njerëz të cilët nxjerrin pafundësisht detin. Plazhe të shihen. Plazhe, këmbët e tyre, të tjera e të tjera si këto. Sa qiqet i quajnë. Bravo. Herman Mamaj që po thoshte s'ka mundësi të ikim plazh për të nxjerr këmbët në divanin e shtëpisë. Tani, çfarë ndodh në këtë periudhë? Jemi më të predispozuar për ta patur prezent stresin? Në fakt edhe stresi në punë është sezonal. Nuk varion vetëm nga kushtet e punës, por edhe nga kushtet atmosferike. Për shembull, nëse kemi zyra të cilat janë me një temperaturë më të lartë se sa normalja, nëse ka zhurma prezente, nëse ka dritë më pak ose më shumë se sa ç'duhet ishte normalisht, gjitha këto janë elemente të cilat naturalisht na rrisin nivelin e stresit në punë. Dhe që kthehet në problem shumë të madh. Aq më tepër era të pakëndshme në këtë periudhë të verës ku njerëzit kanë më tepër predispozitë për të dhënë stres. Se kemi pavëqen në ekstremitet. Më pëlqen të shkoj në ekstremitet. Po realizova që diet. Që kam një problem. Megjithatë, nëse do të bazohemi tek stresi në ambientet e punës, si ndahet ai? Mund ta ndajmë dhe mund të themi disa shkaktarë të cilët ndikojnë drejt për së drejti? Sigur, unë do ta nisja me mënyrën ergonomia zyrës, shuhet, mënyra se si janë të ndara postet e punës. Shohim që ka stres në nivel më të lartë kur zyrat janë të ndara, pra kur kemi më shumë njerëz për metër kub ajër, sesa ç'është një normativ evropiane, apo kur rastet kur faktikisht ka një kondicioner ose një aspirus që bën një zhurmë të caktuar dhe janë më shumë se sa 3-4 persona, shohim që absolutisht niveli i stresit në këtë zyrë do të jetë më i madh se sa në rastet kur kemi zyra më të vogla, por individuale ose dyshe. Një mënyrë tjetër për ta ulur nivelin e stresit është që në fillim burimet njerëzore që luajnë një rol shumë të rëndësishëm në organizatë, shohin dhe pozicionimet e punës, pra duke pas parasysh kush departament ka lidhje me tjetrin, jo vetëm ky faktor të marrët parasysh, por edhe personat se si ndërveprojnë me njëri tjetrin. Pra mos të fusim në zyrë njerëz që e dim që nesër pas nesër mund të konfrontohen verbalisht ose ndoshta edhe fizikisht. Duhet i testojmë paraprakisht, domethënë, nëse janë njerëz të duhur për të bashkëpunuar në një zyrë. Nëse bashkëpunojnë me njëri tjetrin ose jo, sigurisht. Në fakt, kur flasim për stresin, cili vjen prezent punë, shpeshherë vjen i shkaktuar nga puna, nga njerëzit të cilët kemi përreth. Pra, janë faktorë të ndryshëm, por ka raste, le të themi, kur ndodhet një stres i akumuluar për problematika që s'kan lidhje me punën. Në familje, le të themi, ndonjëherë, jo ndonjëherë, po shpeshherë ndodh që ne të mbartim, është paksa e pamundur për te dëshirës që duam t'i ndajmë, pra, llojet e stresit. Çfarë ndikimi kanë në këtë fazë në gjendjen tonë? Sa produktiv mundemi të jemi ne? Në rastin më të mirë, statistikat thonë që nëse një punonjës punon 4 orë gjys nga 8 orë që është orari zyrtar, atëherë ky është punojësi më produktiv i mundshëm. Ky është në rastin më të mirë. Tani, nëse ne shtojmë faktor të mbartjes së stresit nga jashtë brenda, pra probleme në familjen, shoqëri, del në mëngjes trafiku, një shofer përballë që nuk lirën rrugën, gjitha këto janë mundësi të vogla, por të zakonshme të cilat të akumulojnë stresin dhe të bënë në mënyrë tillë që kur të nisësh ditën, sapo del nga dera e shtëpisë, të nis me stres. Fatkeqësisht. Kur nis ditën në punë, është shumë vështirë pastaj për t'u ngranuar dhe shohim që kulmin shqiptarët, sipas statistikave të internetit, e kanë në orën 10:30. Po që të nisësh, domethënë që të ketë nis puna në orën 10:30, është pak vonë krahasuar me statistikat botërore. Ka sigurisht shpjegim dhe në shpjegimet janë fakti që edhe nena e marrim mëngjesin pak butë. Pra, okay, stresi, pastaj do të qetësohemi duke pirë një kafe, pastaj sa të ulemi në kompjuter, hapim të gjitha procese. Me shumë val gjata. Pastaj një rrjet social, pastaj një dy telefonata dhe pastaj avash avash hapen shkresa dhe nis normalisht dita e punës. Është kjo një predispozitë më e madhe për të ngaquar drejt stresit, ky mëngjesi i cili nis
sa duhet që dalim nga shtëpia në orën 7, por e nisim në orën 10 dhe kemi marrë me kaq lehtësi, se mua më duket pasi ne pim një kafe të gjatë, duke bërë gjithashtu themet e mundshme tona, tash më tepër kur kolegët i ke edhe miq. Kur na vjen edhe dikush tjetër dhe fillojmë analizojmë, po ham ndoshta edhe një mëngjes, mini mëngjes në ambientin të punës. Na ka mbetur kjo shija e mirë e një korosanti apo ta diun, vim hapim edhe Facebook-un edhe shohim që gjysma e njerëzve kanë qenë në plazh ndërkohë që ti punoje dhe na duhet të punojmë. Shkoj një predispozitë më e madhe kam idenë që na çon drejt. Këto janë gjëra që unë quaj që ne ja bëjmë dëmin vetes. Mm-hmm. Sa më shumë nga këto faktor të shohim dhe të përfshihemi, aq më keq është. Mm-hmm. Njerëzit më të suksesshëm, po të lexojmë nga historia e gjithë njerëzve të biznesit suksesshëm kanë fjalën, janë njerëz të cilët zgjohen shumë herët, pra nisin ditën shumë herët. E nisin ditën shumë herët dhe nuk lejojnë që faktorët e jashtëm, siç mund të jenë miqtë, rrjetet sociale, të ndikojnë në punën e tyre. Janë ato që kanë agjendën dhe planin e tyre për ditën dhe ndjekin ato agjendë. Nëse ne arrim të bëjmë këtë, kjo do ishte gjëja optimale, pra me nis ditën me planin. Për katës, jo më bë pjesë e planeve të të tjerë. Pra nuk devion rrugës, je i qartë për qëllimet e tua që do të arrisësh. Në fakt, shpeshherë e përmendëm pak më parë, janë faktorë të brendshëm të zyrës, të ambientit, të kolegëve, të cilët ndikojnë për ta bërë një punë stresante. Nëse kjo gjë vazhdon në mënyrë të vazhdueshme, le të themi, nuk është vetëm për një moment caktuar, a mundemi ne realisht ta ruajmë pavarësisht çdo nevoja apo faktor tjetër ta ruajmë realisht këtë pozicion pune dhe të mund të jemi produktiv? Klevizin e shoh pesimist dhe reagon me njëherë që jo. Ishte njeriu i parë që do të thosha mund të duroj në një periudhë. Sa suportueshme mund të jetë. Edhe më pas thosha boll, më nuk mund t'ia jap shpirtin punës edhe. Prandaj janë dërheqjet. Unë fatmirësisht unë deri tani nuk kam dëgjuar ose nuk jam përballur vetëm me raste të konfrontimeve fizike, verbale sigurisht po. Në Europë dhe në botë këto janë shumë herë më prezente, për shkak se atje edhe niveli i stresit është më i maturuar sesa ky joni. Por absolutisht një pjesë e mirë e dërheqjeve janë thosh i themi nuk shkoj mirë me shefin, nuk shkoj mirë me kolegun. Këto përplasjet e vogla, por që e vogël, pastaj bëhet efekti ortek dhe kemi dërheqjet në punë. Çfarë është për të theksuar është edhe niveli hierarkik ka shumë rëndësi brenda një organizate. Pra, nëse shohim pjesa specialiste zbatuese, janë ato që kanë konflikte më shumë me njëri tjetrin dhe kanë stres të shkaktuar nga kolegët. Mm-hmm. Ndërkohë, sa më lart ngjitemi në hierarki, është edhe pjesa që nuk mundesh më konfrontu me shefin, ose jo çdo gjë që mendon do ta thuash më zot lart para ti. Por në fakt niveli i stresit është më i lart në nivel ekzekutiv. Është ndoshta nuk është shumë sakt më thon që stresi i tyre është më i rëndësishëm se sa i pjesës tjetër. Pra. Por sigurisht që barra që ka një person në nivel drejtues, duke qenë më madhe, automatikisht edhe stresi i tyre është më i akumuluar. Pra mund të themi sa më tepër përgjegjësi që kemi në një post pune, aq më tepër jemi të predispozuar për të patur stres, do të thotë edhe nerva pak më tepër. Sigurisht ne shohim edhe raste që edhe në Shqipëri ka plot raste. Unë jam po lexoja pak mbrëm për me gjetë një statistikë, nuk gjeta një të saktë, po e di që janë mbi 10 raste. Njerëzish të përfshirë në biznes, të cilët janë vetvrar për kushte stresit akumuluar. Ajo pastaj lidhet edhe me faktor të tjerë, por stresi në punë në nivel ekzekutiv është prezent dhe është faktori numër 1 që shkon pastaj drejt depresionit, drejt veseve dhe rastin më të keq vetvrasjes. Dhe që na shoqëron edhe përtej derës së punës. Sigurisht. Sepse ndonjëherë themi duhet të ndajmë gjërat apo jo, çfarë ndodh në punë, ndodh në punë, dhe të mos të marrim me veten në familje, por shpesh është e pamundur një gjë e tillë. Sado që ne lexojmë, edhe në rastin tim, sado që lexojmë e dim shumë mirë që çdo gjë duhet ngelet brenda derës së punës dhe të lashet e shtëpisë duhet rrinë brenda shtëpisë. Është për mendimin tim absurde ta mendosh që ne mund të vendosim 100 fytyra dhe 100 mendje që tani mbyllim dërgjësisë, buzëqeshim dhe jemi performant 100% punë apo e kundërta. Megjithëse kjo është e vështirë në fakt, ndoshta edhe konfliktet më të mëdha që ndodhin në botë, aty ku të drejtat e punëtorëve respektohen në maksimum dhe ka një rregullore shumë të fortë, mendoj unë andaj ka edhe problematika më të forta dhe stres akoma më të madh, sepse në Shqipëri rrallë herë korporatat kanë një rregullore të mirëfillt e cila duhet zbatuar, një punonjës ka një agjendë e të tjera, apo qoftë edhe nga bisedimet që ne bëjmë me miq që kanë punuar jashtë, edhe rikthehen këtu, realisht ndodh kjo që hallet e shtëpisë nuk kanë më lidhje fare me vendin e punës dhe drejtuesit e tu as nuk duan t'ia din fare se çfarë problematika shketi apo. Por çfarë ndodh në Shqipëri, a respektohet që hierarkia të respektojë orarin tënd për te punës?
Jo, ta themu. Në varet, varet. Ka plot kompani të cilët punojnë vetëm rënda kodit punës, ashtu si që ka kompani të cilët orët shtes i paguajnë me pagesë shtes prapë si pas kodit punës, por sigurisht që majoranca janë kompani të cilët lejojnë që të punojnë jashtë orarit punës, e pretendojnë një gjë të tillë. Jo vetëm pas orarit punës, por edhe në fundjavë, edhe në festa zyrtare. Tash jemi në Shqipëri, kjo është ose mund të thënë edhe gjatë ditëve të punës mund të kontaktosh në 10 mbrëmjes për një problem që ka të bëjë me punën. Sigurisht, ndodh. Po kjo edhe në botë ndodh, që të jemi realist, nuk do vetëm në Shqipëri. Një telefonat po, po, nëse çellon që jashtë, rrihet jashtë orarit punës, paguhet sipas kodit punës të vendit për kohë. Da edhe njerëzit janë më të predispozuar për mos patur stres, sepse e din që nëse mua më bie telefoni nga Stella dhe më thotë që okay, në këtë moment ka ndodhur, është ndarë, nuk e di cili jeta apo tjetri, tjetri duhet bërë lajmi, e di që do të paguam të nesërmen edhe sigurisht që do të jem produktiv. Ka elemente të tjerë të cilët na ndikojnë, për shembull, pak ditë më parë ne po lexonim një informacion që zyrat e hapura, të cilat gjithmonë më tepër po gjejnë prezencë në kompanitë shqiptare, janë problematike. Edhe unë i gjykoj si shumë problematike, në fakt, ato bëhen sigurisht për me reduktu kostot, sepse kompani më të mëdhaja për shkak të viteve jo shumë të mira nga ana biznesit që ne po kalojmë, kërkojnë, ne po shohim shumë kompani të mëdhaja që por i alokohen, ose në kanë pas zyra shumë të mira në kulla biznesit në qendër të Tiranës dhe por i alokohen në autostradë ose në ambiente në godina të cilat nuk janë fiks biznesit, por janë të përshtatura për të qenë ambient të biznesit. Duke qenë se sipërfaqja sigurisht është për metër katror, atëherë kërkohet një sipërfaqe më e vogël, atëherë të njëjtit njerëz që i fusim në një ambient më të vogël, sigurisht që do të ketë pasoja dhe në sjelljen e tyre. Dhe nëse ka pasoja në sjellje, atëherë sigurisht ndikon edhe në stresin që këto njerëz do të kenë punë. Shofim këtë ndarjen klasike që është ndarja me xham të ulët. Kjo është edhe një mënyrë tjetër monitorimi, në fakt, për me panë që ose punojnësit janë për të bërë punuar, që t'jem brënda etikës së punës. Brënda etikës, nuk lejohen me komuniku me njëni tjetërin, pra se kur e din që ti po komunikon me një kolegë, po 18 të tjerë në atë moment janë duke punuar, atëherë edhe vetë pak frenohesh. Por në raste, do të thënë, kjo ka rezultu jo efektive në disa kompani të cilat kanë në ndërlidhe me njëra tjetërën. Pra marrim rastin që ose jena një departament marketingu. Pjesa që duhet të ndash ide me njëri tjetërin, nuk mundesh me ba, nërko që tre veta flasin, pjesa tjetër është duke punuar. Një pjesë financa, kontabilitete janë përgjithsisht profesionet cilat ka nevoj për qëtësi absolute, sepse gabimet që mund bëjnë ato, eks. Kush janë profesionet, cilat janë profesionet që nuk mundet të punohet në zyret përbashkëta? Sigurisht janë profesionet të cilat ka nevoj për interaktivitet me palë të treta ose ndërmjet kolegës. Pra janë këto, si që është rasti i marketingut, burimet njerëzore një pjesë të mirë nuk e bëjnë do të një pjesë 90% të punës nuk e bëjnë dot në një zyrë të përbashkët, sepse intervistimi, faza tjetër që mund të kesh një problem me një person brenda stafit, do ta thrasësh, në vete. Ideja është të mos më bash skena në sy të gjithë kolegëve, se kjo pastaj ja ulë dhe më shumë autostimin dhe automatikisht e ke stresu edhe më shumë në vend që të bash efektin e kundërt. Pastaj janë profesionet cilat janë që kanë lidhje me palët e treta, marrëdhëniet me klientin. Marrëdhënie, deklaratat që japim jo vetëm për shtyp, por edhe për partnerët. Pra gjitha profesionet të cilat kanë interaktiv ndërveprim me një person të dytë ose me një palë të tretë jashtë kompanisë, nuk janë profesionet të cilat sugjerohen me kanë në zyrat të ndara me njerëz të tjerë. Cili është profesioni më stresant sot në botë, cili cilësohet si i tillë? Në fakt lista ndryshon çdo vit, por këtë vit kemi një listë apo? Këtë vit në top 3 degët më stresante, në fakt, ishin të mjekësisë, të cilët gabimet e tyne e shohim se janë fatale, ka një përgjegjësi super të madhe, vërtet. Fatkeqësisht do thoja unë, meqense jam në këtë botë, dy tjerat vijnë nga bota e biznesit, janë dy profesione mbrenda profilit biznesit, ndërkohë që sigurisht që kena profesionet më pak stresuese ishin ato që lidhen me artet, për faktin që për me arrit një, me ba një krijim, një poezi, një pikturë të bukur, stresi duhet të jetë praktikisht zero. Dhe këto njerëz ja lejojnë vetes, sepse e kanë për profesion, që të relaksohen maksimalisht për me nxjerrë në fund një produkt të mirë. Pra kanë këtë luks.
le të them. E kanë këtë luks sepse me atë luks duhet jetojnë, se në të kundër pastaj nuk do të kem përfitimet e kërkuara. Në bisedën paraprake që ne po bënim të tre së bashku në këtë studio, ti na the që ka faktor të jashtëm apo nga brenda jashtë dhe nga jashtë brenda. Si duhet ta kuptojmë këtë gjë? Nga jashtë brenda janë është rasti kur ne sjellim telashet e shtëpisë dhe të shoqërisë në punë dhe nga brenda jashtë është kur maroj ora 5, ke pasur një ditë shumë të vështirë në punë, konfrontim me kolegët, i merr me veten në shtëpi. I merr me veten në shtëpi dhe i transmeton dhe ja shfryn gjithë pjesën familjarëve. Dhe në fakt është një shprehje që mbi zotran dhe besoj edhe në Shqipëri dhe edhe ju ka qëllu pjesën që ne flasim dhe i themi gjërat që mendojmë fiks njëri që nuk duhet t'ia themi. Pra, shkojmë në shtëpi dhe themi çfarë duhet t'i kishim thënë atij të punës. Shkojmë punë dhe bashkëshorët i kështu, goca kështu, prindi kështu. Si ka mundësi, është ndoshta një gjë pa kontrolluar apo e konsiderojmë një terapi në momentin që ndodh një gjë e tillë? E mendojmë terapi për pjesën të shfryhemi, po asnjëherë nuk shfryhemi në vendin ku duhet. Mendoj që është fakti që mirë bëjmë që frenohemi për mos me thanë disa gjëra si në ambientet e punës ashtu edhe në shtëpisë, por një herë që frenohemi është mirë që frenimin ta mbajmë deri në fund, jo thjesht ta delegojmë në një vend tjetër. Dhe mund të ndodhë që të krijojmë probleme edhe në marrëdhëniet me familjarët tonë. Në momentin që ne nuk mund të jemi më si më parë në marrëdhënien me ta, ndoshta ata lodhen nga akumulimi që ne tregojmë në mënyrë të vazhdueshme, pra stresi i punës mund të themë bindje që depërton edhe marrëdhëniet tona të tjera, shoqërore apo më të afërta. Sigurisht, ndoshta unë nuk jam psikologe për me thënë një gjë të tillë, por kam lexuar. Për të gestikulacionin e komunikimit dhe të gjithave arritna e tregoje doma këtë gjë. Sigurisht që një pjesë e mirë e marrëdhënieve që marrin fund janë edhe për shkak të stresit në punë. Pra rastet u divorcova, po pse u divorcove? Nuk e kuptoj. Kalon të gjithë ditën punë, vinte në shtëpi dhe nxjonin për financierin e tij, për sekretaren që nuk bënte dot punën që kërkonte e kështu me radhë. Janë plot raste të cilat kanë shku, tash unë po marr rastin më ekstrem të martesës, por kur janë me kokrra rastet e martesës, këto të lidhjeve apo të shkurtra janë masive. Sigurisht sepse është çështje prioritetesh. Nëse ti shkon në punë dhe prioritet në një moment të aktuar të jetës ke punën, sigurisht që do punosh, por puna mbart me vetë edhe stres. Dhe kur do shkosh në darkë tek partneri ose partnerja përkatëse, atëherë sigurisht do t'ia shfrysh gjithë stresin e punës, ose nëse nuk është stres, është lodhje. Dhe kur nuk je performant në një lidhje, nuk je një herë, dy herë, tre herë, është një individ stresant, mund ta them me bindje. Pikërisht, sepse stresi, edhe kjo është shumë e rëndësishme për t'u theksuar, në fakt, stresi transmetohet. Pra, unë jam e stresuar, kam kaluar një ditë shumë të keqe, gjëja më mirë që unë do të bëj është izolohem, derisa të qetësohem. Në fakt, nuk shpërthem. Praktikisht asnjë. Zakonisht jo. Shkoj, vi takoj ty ndarë dhe them, hajde do pimi kafe, se jam shumë e stresuar. Kjo është gabim, sepse kjo është edhe sjellje egoiste në fakt e njerëzve. Unë vi, dalim për kafe dhe duke të shfryrë komplet ty, atyre të markes, unë ta kam transmituar ty. Dhe pasaj ti do shkosh në shtëpi, energjit tua janë për tokë, dhe një pjesë e mirë e personave nuk e kuptojnë nga herë, dhe ti dole mirë bukur me pi kafe, dhe u kleve në shtëpi gjithë nerva. Dhe kjo është mëse vërtet. Zakonisht, kur ke shumë njerëz të cilët janë të tillë dhe kanë probleme me jetën e tyre, me veten e tyre, kjo të bën ndonjëherë edhe të fillosh edhe të reflektosh edhe ti që ndoshta nuk i ke fare këto lloj problemesh, edhe ti hapësh vetë. Ti mendosh ndryshe pra situatat e tua. Ore, përderisa e ka Stella prit një herë të shoh edhe unë dhe fillon edhe bën edhe akuza të kota. Marrëdhënia punonjës, punëdhënës dhe punëmarrës besoj është një tjetër element që edhe mund të kalohet me stres në Shqipëri dhe unë nuk e kuptoj arsyen pse, kur një punëdhënës ka në dorë punën që t'i jep ty, por nuk ka në dorë të drejtën të shtypi, të shfrytëzoje të tjera e të tjera. Do të qëndronin pak këtu se sa sot respektohet kjo marrëdhënia punëdhënës, punëmarrës. Në të dy anët, do të thënë edhe punëdhënësi dhe punëmarrësi mund të jenë objekt shkaktar stresi. Në rastin e të dyve është komunikimi, çelësi. Pra kur një punëdhënës i drejtohet një punëmarrësit me një komunikim i cili nuk është i përshtatshëm në ambientet e punës ose intonacioni i zërit urdhërues, për shembull, sigurisht që shkakton dhe rrit nivelin e stresit tek punëmarrësi. Ose në rastin për shembull kur një punonjës ka punuar 2 ditë, 3 ditë, 1 javë për me nxjerrë një produkt të cilët punëmarrësit punëdhënësit nuk i pëlqen, e shef letrën, jo, s'më pëlqen, mirë pafshim.
vërtet mund mos i pëlqej dhe në shumicën e rasteve punëdhënësve nuk i pëlqen produkti që kanë që marrin. Mënyra se si ato e transmetojnë mos pëlqimin në Shqipëri është katastrofë. Po të ketë pastaj njerëz si puna ime që lexojnë edhe gjuhë trupit, është edhe më katastrofë sepse ti nuk mund ta besosh se sa të paftyrë është tamam shprehja, mund të jetë punëdhënësi me punëmarrësin. Nuk janë më pak për të kritikuar, gjithashtu dhe punëmarrësit ndaj punëdhënësve. Ne kena një problem shumë madh në Shqipëri, që në qoftë se shefi ose shefja nuk është autoritare, ne nuk dim të caktojmë limite. Pra jemi dhe pak abuzues dhe përfitues në rastet kur kjo gjë nuk ndodh. Në qoftë se shefi është diktator, atëherë ky është rasti më i thjeshtë i mundshëm, sepse ti dorëzon punën, bën punën, nuk përfshihesh, nuk ka stres. Në rastin kur punëdhënësi mund të jetë pak më dërnshuar, atëherë ne këtu në Shqipëri nuk njohim caqe. Pra, jep gishtin të marr krahun është shprehja popullore, por që është shumë e vërtetë. Ndodh masivisht në realitetin. Në ambientet e punës ndodh shpesh kjo. Përveç komunikimit shef vartës dhe vartës shef, mandajna vijnë edhe këto që janë nga anësoret i quajon, kur ka ndërmjetësim në komunikim. Rasti tipik është ai nivelit ekzekutiv. Kur niveli ekzekutiv shoqërohet me një asistente dhe çdo transmetim informacionit duhet të vijë nga asistentja, por unë e çuj kështu, unë kam bërë treshe vijën me eksperiencën që shoh nëpër Shqipëri, është pushtetin në shumicën e kompanive, mas CEO sigurisht, mas drejtorit ekzekutiv, administratorit, shefit, kryesorit, e ka asistentja, që është njëri pol, është shefja e financës dhe është bashkëshortja. Kur gjithmonë kur në rastin kur bashkëshortja është e përfshirë në kompani, në rastin kur kena këto tre linjë, është shumë i vështirë komunikimi, sepse patjetër që këto njerëz të besuar të nivelit ekzekutiv bazohen dhe influencohen në këto tre persona. Atëherë komunikimi, don do të ketë boshllëqe në transmetimin e informacionit. Atëherë, nëse un vi shpjegoj çdo gjë asistentes, dhe asistenti mund të ketë një background caktuar, por nuk ka informacion nuk për nuk e transmeton njësoj sikurse un dua ta. Atëherë, shefi na stresohet. Dhe automatikisht përgjigjja që jepet prap nga i njëjti kanal transmetimit, që edhe në rastit kur shefi mund të transmetojë një gjuhë trupi që sipas ka folur kështu, asistentja kujdeset që të shkojnë dhe ta transmetojnë, po shiko kujdeset edhe pak do pushosh nga puna. Ose ka një ndjenjë pozitive. Ai gjatë gjithë kohës, edhe e çuditshme se ne nuk e shohim këtë në Shqipëri, s'ka çfarë do të bëjmë? Janë kështu raste sporadike. Fantastike, megjithatë gjithmonë në Shqipëri ka probleme midis liderit, po themi të grupit, drejtuesit dhe punonësit, sepse gjithmonë liderit në Shqipëri, unë e kujtoj gjithë bisedave kur bëhet fjalë për punën apo për marrëdhënien në punë, të i mrekullueshmi Leonard Solis ka thënë një drejtues lëpin lartë dhe vështin poshtë, edhe kjo në Shqipëri është më se e vërtet. Nëse kemi gestikulacione, veprime të punës në grup, të cilat na stresojnë, drejtuesi ka disa tike nervore, po i quajmë që, ose jo vetëm drejtuesi, po edhe ne i kemi. Si duhet sillemi në këtë rast? Çfarë duhet bëjmë? Sepse stresi shkon në gradë, vetëm duke i menduar stresohem. Jo më të dëgjoj një njerëz i cili i bie tastierës me forcë më të madhe që mund të ekzistojë. Po si i bien tastierës, në mënyrë se si lviz mausin, nëse i bën duarve kështu në tavolinë, nëse shtyp stereolapsin në mënyrë të vazhdueshme, nëse edhe telefonin që teorikisht nuk duhet përdoren, e lën me vibrim ose me një zile të cilën ti kur e mëson zilen e atij kolegut të zyrës, dhe ku janë ndjen të bëhet mak dhe po ta dëgjosh në rrugë, i kthehesh njerëzve, nga që nuk mundesh me i thanë gjë kolegut, i kthehesh njerëzve në rrugë ose në situata familjare që fike telefonin se nuk mund ta durosh më. Të gjitha këto janë shenja që në fakt është stres që ka ardhur gradualisht, por është akumuluar aq shumë sa që të duhet të ruhet kolegu i zyrës se mund të ketë një shpërthim eventual. Madje pak më parë teksa po diskutonin paraprakisht fakti që jemi live. Me donë të regonë edhe momente shpërthimi në këto zyra të mëdha. Në botë njën, ndosha në realitetin shqiptar duke dashur të ruash vend të punës, duke të vëruar ndonjëherë më shumë se ç'duhet dhe nuk ndodhin. Por në botë ka dhe ekstremitete. Na trapo pak nga këto situata që të parandalojmë veten ata që kemi situata tensione apo jo. Ta vëmë një paralajmëri. Unë them fatmirësisht jena akoma duke ardhur pas viteve 90, disa gjëra i kemi ruajtur akoma dhe jemi akoma me frikë. Stopohemi dhe kjo është një gjë shumë e mirë në fakt. Për të shmangur këto
problemet e mëdha. Probleme star, sigur, un, ose ne i majmë krejtësisht izoluara, ose unë nuk kam dëgjuar asnjëherë rast të konfrontimi fizik ndërmjet kolegësh në ambientet e punës. Sepse ju e thatë edhe pak më parë këtë gjë, por unë them që drejtuesit apo punëdhënësit kur e pushojnë dikën nga puna, tashmë në Shqipëri është gjetur edhe nëpërmjet shkresave që ja çon asistentja ose nëpërmjet një mesazhi në celular. Ose nëpërmjet një mesazhi, nuk ka kontrata pune të mirë fillta, të cilat më pas ti edhe mund ta hedhësh në gjyqja apo ku e diun të marrësh dëmshpërblime, edhe kur ka sigurisht që drejtuesi i cili është një businessman i famshëm edhe që ka lidhjet e ti, mundet që ty të të pusi prap në grop edhe me gjyqin që mund të bësh, edhe në këtë rast edhe punonjësit hezitojnë, thonë më pushoj, nuk kam që të bëj, nuk merrem me të, apo jo. Kështu ndodh, fatkeqësisht ndodh kështu në Shqipëri, ndërkohë që në botë, unë gjej rastin të them disa raste që një miku im, edhe këtë gjej rastin ta personalizoj, ma dërgoj mbrëm këtë linkun se çfarë ndodh në botë. Në rastet e stresit të akumuluar në punë, kishim realisht situata ekstreme dhe situatat më ekstreme ishin ato të konfrontimit ndërmjet punojësve me gjinit ndryshme. Pra, këtu konsiderohet absurde që të godasësh një femër në kushte pune ndodhte, kështu ndodhur. Nuk bëhesh librin klevis edhe. Bam. Që ta di që ndodh në botë mund ta bërtë. Justifikohemi. Në rastin e përdorimit telefonit në mënyrë të vazhduar, këto kamerat që janë nëpër zyra kishin monitoruar ambientet e punës gjatë orarit punës dhe një femër vazhdon të fliste punonjësja në telefon. Kolegu nga nderuar nga tavolina matan vjen e marrë telefonin dhe thënë cop. Kena pastaj raste të përplasjes kompjuterave pa fund dhe gallata në këtë rast është realisht tregon që nuk të punon truri sepse të gjithë përplasen dhe i bjen monitorit. Në kohë që monitori nuk ka asnjë dhe nuk transmeton truri, vetëm transmetues. Informacioni është njësia qendrore që duhet godasur, po të gjithë godasin monitorin, tastierën, pra pajisjet që nuk kanë lidhje fare me shkakun. Në këtë moment ne nuk jemi në moment depresioni dhe nuk kuptojmë reagimin që bëjmë. Dikush na streson, nuk duhet i bjen fytyrë, po ti çajmë trurin, kafë, në mundësish që a i të ndaloj së punuari. Në këtë rast makabre kjo që ta shumë, për mëse bëni vërtet. Qunat e regjist nga këshilojnë që këpuca mund të ishte një zgjidhje e drejt për drejt. Interesant, si do mos po të ishte me tak të hall. Fantastika. Mund të ishka të në gjëmë për manet. Dhe dhe kemi arritur me ndoj me ekstremitet e situatash, që nuk janë çuditshme, sepse të regohet që në një farë momenti kur gjërat degradohen, ezaurohen dhe te kalohet masa, truri një rjutë sot popullë është i kokër gruri. Edhe në ambjente të pune, mund të shpërthej. Sidomos, kur në këtë periud ka gjithmonë më te për një shtim të zyrave të përbashkëta të ndara vetëm në përmjet tavolinave apo karigeve. Besoj i thamë gjitha. Apo lamë një gjë. Ndoshta, nërmjet si ndikojnë gjinit në stres, pra si përjeton stresin një femër dhe një mafshë të kushtet të shtjarë. Kjo është kryesore, këtu një hapa e biseda nga fillimi. Femrat, nga statistikat, edhe gjithmonë po frenohem në rastin në Shqipëri, transmetojnë më pak stres, sepse transmetojnë në mënyrë graduale. Pra, unë vi, kam kaluar natën më të keqe, edhe realisht femrat një pjesë e madhe atyre që janë edhe me fëmijë janë heroina, sepse vazhdojnë, kalojnë të tmerrshme pa gjumë, dhe vetëm fizikisht mund t'i shohësh që nuk ka fjet fare, por ndërkohë vazhdojnë mund të lëshojnë një ose dy pastirma ose dy komente gjatë orarit punës që e kupton, pra që nuk ka kalu ditën më të mirë një ditë përpara, por nuk është konfliktuale. Ose në rastin e femrës se të shimor me femrat më të mirat mundshme, të marrim edhe në rastin thonë kur mund të jenë natyra pak më ekspresive ose pak më gritse, prapë në atë rastet janë me komente të vogla dhe atë që kanë e shfryn me njëherë, e zarohet dhe mbyll dhe mbaron çdo gjë. Ndërko, frika, dhe në fakt edhe tek videot që po shif janë brënd, të gjitha rastësh ekstreme ishin meshkujt. Pra, ideja është meshkujve duhet mi urujt, sepse ato durojnë, por fundi mund të sjarojnë. Aman fund. Si thuat? Është shumë e vërtetë dhe jam shumë dakord me këtë gjë. Megjithatë, unë do të thoja që vërtet mund të jetë një koment apo një gjë, po ai komenti që bën ajo femra e stresuar gjatë gjithë natës, ty të gërrit atë nervin gjatë gjithë kohës. Mirë, është një thumb që ngulet.
edhe duhet shkullur. Da edhe ne ua shkullim në këtë rast. Po po thoja që ka femra të cilat dhe unë të merrin më të madhë që të existences në një grup pune është e folura në telefon, jo për momente pune, por për kur një punojnë se flet me djalin, për shumbu, edhe ti dëgjon gjithë gjithkohës o shpirti mamit, o zemre mamit. Kjo është e bukur, Kletis, po të dëgjosh ma vete dhe shoqën në një telefon, për shumë që diskutojnë për 30 minuta, kjo është të mërshme. Të mërshme. Fix, unë më mirë dëgjoj rastet kur mërë djalin apo mërë prindit për me lanë porosit në rishme, se sa so, ku i e zemra që po bënë gjdo 5 minuta. Kjo është vrastare. Shqyqyr zotit që deri më tani nuk e kemi një të tilë, kemi vetëm mama që flasin nga fëmijët e tyre. Jemi në një situatë pozitive. Të falenderoj dashur, sepse ka qenë një bisedë fantastike. Si ditë e martë që është dita e dytë e javës që ne po përshtatemi, po mësohemi pak me punën në fillim të javës, ishte shumë e këndshme dhe të falenderojmë shumë. Edhe unë ju falenderoj që na bët me busish dhe na ullë nivelin e stresit. Edhe ti s'ki ta mbarë, pasa jo, dhe ne duke diskutuar për këto lloj problemesh, ke një lloj çlirimi apo jo? Sigurisht. Të stresit negativ i cili akumulohet në punë. Faleminderit Edona. Ne lexojmë sjellje tani që thon stresohem, ti bën mirë të dish si të reagosh ose. Vetëm nxjerr kur jashtë, ti mos reagosh. Bravo, drejtoresha. Shkojmë në muzikë të mirë, rikthehemi për minutat e fundit pas pak.